Pak dit pas vrasjes së shkëlzen kastratit në Fier, autoritetet kanë listuar 4 persona si autor të dyshuar të ekzekutimit mafioz. Ky konkluzion para prak ka ardhur pas analizimit të provave dhe të dhënave që janë grumbulluar nga policia e Fierit në ndrejtimin e prokurorisë dhe policisë kriminale. 3 persona, sipas këtyre informacioneve, kanë pasur rol aktiv në atentat pasi kanë qenë në brëndësi të mjetit tip Range Rover, që u gjeti djegur pas atentatit, ndërsa një i katërt besohet se i kanë ndihmuar për t'u larguar nga vendi i ngjarjes. Hetuesit shprehen se drejtimi i gishtit nga këta persona është bërë pas analizimit të mbetjeve biologjike të gjetura në një tjetër makinë Audi, e cila u përdor pasi ju vu zjarri automjetit të parë. Për 2 makinat ka pasur gjithashtu hetime, ndërsa bëhet e ditur se Range Roveri është vjedhur në Greqi, e futur në mënyrë të jashtëligjshme në Shqipëri, ndërsa pronari i Audit është shprehur për efektivet e policisë se e kishte shitur automjetin tek një person nga Kamza, por pa firmosur një akt notarial. Ndërkohë për arrestimin e tyre, policia ka ushtruar kontrole këtë të shtunë në fshatin Larushk të Fushkrujës, ku dyshohej se autorët fshiheshin. FNSH-ja dhe RNEA organizuan operacione blitz në banesa dhe biznese, por pa rënë në gjurmët e ekzekutorëve. Burime nga policia bëjnë me dije se po punohet paralelisht në dy pista, në atë të një përplasjeje me grupe kriminale, por dhe për shkak të hakmarrjes, pasi fisi kastrati ka pasur hasmëri prej vitesh. Për këtë arsye ata dyshojnë se ekzekutorët janë vrasës me pagesë duke marrë parasysh saktësinë e veprimeve me eliminimin e të ndjerit dhe largimin nga vendngjarja.